Dhe ish banorët, Epic Brother, VIP Albania, Luizi dhe Efi, të cilët shkuan bashk edhe në finale. Duket që kanë kultivuar marrëdhënie të mira edhe jashtë shtëpisë më të famshme shqiptare. Por, kjo marrëdhënie kaloi edhe kufit. E megjithatë, diçka e bukur ka bashkuar dy ijet e Big Brother, VIP Albania. Në një kompani publicitare, ata shfaqen si çifti dashuruar. Ironikisht, dikush po e sheh Epin dhe Luizin bashkë, ndërkohë që kjo i fundit është martuar me prezantuesën Kiara Teto. Por si do reagoj kjo e fundit pas këtyre pamjeve të bukura të Epit dhe Luizit? Kjo pamje bëri konfuz të gjithë teleshikuesit e Big Brother, VIP Albania, si dhe krijoi sërish një debat të madh.